Braj, në fakt, pozicionet e Greqisë dhe Turqisë për këtë çështje kanë ndryshuar ndër vite, me rritjen e tensionit edhe retorika politike ka qenë e ndryshme. Po, në momentin që flasim, cilat janë pretendimet e Turqisë për sa i përket marrëveshjes së detit? Turqia ka qefë që mos tjetë 12 milqe apo 20 milqe, po të ngeli sa më afer, sepse ishqyt e Turqis janë shumë afer, ishqyt e Greqis janë shumë afer Turqis, sa që me në shkohet atje, dhe kjo është e pika problematike kryesore e Turqis, plus e nuk duhet harruar që deti e gje ka një pasuri shumë të male gazin në tokë atë, dhe normalisht çdo shtet kërkon të marrë sa më shumë nga këto përfitime, se bëhet fjalë miliarda euro, por mendoj që koka e politikës turke dhe greke do të arritë në një marrveshje, sikur janë bërë paktën para kohë, para luftës së ftohtë, që të përfitojmë të dy së bashku, tash dikush më shumë, dikush më pak, por pa pas acarim ose larg qof, pa pas konflikt apo një ndërhyrje ushtarake në ishuj siç u priste vitin e kaluar. Pra, në këto momente, kanë rënë dakord që të mos jenë dakord, me sa duket kjo çështje mund të shkojë në arbitrazh apo jo? Jo, besoj që kur flitet edhe fytyrë për fytyrë në tavolinë e dy liderëve turk dhe grek, besoj që gjërat do të ndryshojë, nëse nuk do të ndryshojë, nëse Greqia nuk tërhiqet pak mbrapa, po edhe Turqia nuk tërhiqet pak mbrapa, besoj që këtë talan për raundin e 6 të takimeve së bashku, të paktën kështu flitet në Ankara ditën e sotme para se Erdoganit të niset për Athinë. Po Braj, me cilët do të shoqërohet Erdogan, delegacioni i tij me kë do të përfaqësohet? Erdogan e ti do të ketë të paktën 8 ministra në delegacionin e ti, kokën e inteligjencës turke, ministrin e jashtëm dhe shumë intelektual dhe njerëz që kanë ndikim në marrëdhëniet greko-turke, njerëz të letërsisë që janë që njihen edhe në Greqi edhe në Turqi, po nga ato edhe nga organizatat jo qeveritare që në Turqi janë të shumta, nga ato dhe të ketë pjesëmarrjet e tyre, dhe të ketë një grup gazetarësh i madh, dhe për këtë pritet me të vërtetë që të fillojë një marrëdhënie krejt ndryshe me Greqinë, sepse janë shumë afër njëri tjetrit dhe ja kanë nevojë njëri tjetrit, qoftë Turqia Greqisë, qoftë dhe Greqia Greqia Turqisë. Këtë pret edhe opinione turke dhe media turke dhe kolegët tanë, por kjo kohë e mirë jo ka ikë i vrantit tani. Ndoshta nuk mund të kemi diell shumë të fortë, por do të kemi marrëdhënie shumë paqe, pozitive njësore, dhe shumë më të mirë. Shpresojmë shumë. Do të rritet, kështu shprehen popullit turk, opinioni turk, por edhe kolegët tanë. Braj, nuk e di a e ke këtë informacion apo jo. Kur parashikohet që zhvillohet takimi midis Mitsotakis dhe Erdogan? Në cilën orë? Jo, me orare fikse ende nuk janë pronuncuar në media, por gjatë vitës do t'i shohim, në të nesme.